Përshëndetje, miq dhe mirë se u gjej me videon tjetër të përgatitur. Siç e kemi paralajmëruar, pra në këtë video do ta prezantojmë aplikacionin e quajtur Kodi. Pra shikni, kjo është ikona e këtij aplikacioni. Që përndryshe është aplikacion i cili ju ofron materiale të ndryshme multimediale. Ky aplikacion paraqet në një farë mënyre dhe siç vlerësohet nga njohësit të ndryshëm si databaza më e madhe multimediale që ndonjëherë njerëzimi e ka pasur. Si që shifni, kjo është menyja kryesore e këtij aplikacioni, ku e kemi rubriken e fotografive, të video, muzikës, programeve, si dhe rubriken e sistemit ku i kemi të rendisura, pra rubrikat e veçanta të rregullimeve të këtij aplikacioni. Pra, e gjithë filozofia e funksionimit të këtij aplikacioni bazohet në atë se ky program ju ofron që ju të lidhni bashkëngjitjet e ndryshme që përndryshe në jargonin e gjuhës angleze quhen add-ons, e ku duke i instaluar këto add-onsa, të cilat publikohen dhe përgatiten nga shtëpitë ndryshme publikuese apo produksionale, si dhe nga IT zhvilluesit apo IT developers. Pra, për shembull, nëse hym në rubrikën e fotografive, pra pictures, ju e shifni që këtu e kemi në opcionin e parë, pra pictures add-ons. Shkojmë në get more dhe këtu na paraqitet lista e add-onsa të ndryshëm që ju mund të instalani. Për shembull, shkojmë me këtë add-onsin 500 pixela. Pra, në momentin që i klikojmë, na hapet një dritare e re dhe kështu e shtetë i thjesht instalimi, vetëm e prekim install. Shqipni që po presim që të instalot, po është në anë në djathë më thotë që ja, pra, është unësuar, pra është instaluar. E donësi, shkojmë në rapa. Hymë në këtë e donës, pra editors, të këshimë shumë abstract, pra si mas lojt janë të renditura. Nice. Shqivët që është fotografie cilësis të e të lartë. Këthejnë në rapa. Tjetër fotografi. Pa mundu me edhe kështu që te ndërojnë. Pra, kjo është një add-on e fotografive ku ju mund të shiqni fotografi të ndryshme. Kalojmë të rubrika tjetër, pra e video. Do kemi add-ons dhe shifni këto lista e këtyre bashkëngjitjeve që unë i kam instaluar, pra e keni mundësin që si mas preferenca tuaja që këto të instalani. E shifni që ka shumë bashkëngjitje që janë nga shtëpit mediale apo produksionale të njoftuna. Ja, pra hymë në 9GAG. Yes. Shkojmë në thumbnails. Dhe ja. Kështu zgjedhëm
videoklipet apo fotografit që na ofron kjo bashkëngjitje. Kjo ishte sa I përket atë onësit të nëjnë kegut. Kemi pra përshani Al Jazeera me gjumi një autori lajmev Bas Live, pra I kemi mundësin edhe të shqisimit të drejt për drejt. Start an organic farm. He says it might take years to break even because of the high cost of heating his greenhouse. Tu të keni parasysh se transmitimi do këshëm varët edhe nga cilësia e rjetët. Mirë, këto shijet poshtë tabela e playerit apo luajtësit të videos ku në të regon pra cilësin e videos këto me pointer SD, pra cilësi është SD, 2.0 kemi cilësin pra emitimi stereo e video materialit. Mirë, shkojmë prapa. Kemi shumë pra add-onsa që mund ku kemi me kushtimisht të themi me tonelata video material. Për shembull, këtu e kemi First Channel, është një nga add-onsat më të njohur që përmban materiale filmike, pra ku kemi mund të shqyqojmë filmat të ndryshëm, TV show-et të ndryshme, për shembull hymë në filma, të rubrika filma. Dhe këtu I kemi të kategorizuar në mënyrë të ndryshme, ku I kemi edhe opcionin që ti kërkojmë vetë si mas preferenca tona. Pra shifni në mënyrë alfabetike të rënduar. Presim që të hapët. Në mënyrë alfabetike të rënditur. Jo mund të edhe në mënyrë manuele duke e futur emrin e filmit mund të bërë një kërkimin brenda arkivës të cilën e posedon kjo add-on. Mirë po, të ta keni parasysh se në përgjësi kodi ju ofron një material maramens të materialit multimedial të ndryshëm. Pra vetëm edhe njerë të këthejni në mënyrë që ta sfigojnë. Pra filmin të cilën dojnë ta shqyqoni, pra për shambu I am David, vetëm e prajtëni I klikoni. Dhe tash këtu ju hapet një dritare e re, ku këtu shihën vegzat vegzat e serverat ku jo mund të shqyqani. Në klapa e shifni që janë është futur numre e shikushmëris nga se cilë server. Ne do të shkojnë të serveri I cilë është më I shqyquari, pra me 400 shqyqime. Shpresojmë se është se do të jetë video materiali në cilësi HD. E shifni, video fillaj. Jo, nuk qenë ka nga cilësin SD.
mirë, po, është e knejsa. Kalon. Është e knejsa. Cilësia e video është të jetë e mirë. Normalisht kjo parë të vetë nga teknologjia në të cilën është incizuar apo realizuar. Jemi e ndalën këtë dhe këthejhemi në rapa pra me ta bëjmë një kërkim. Mjafton për shembull që të futni dyja më shumë shkronja dhe kërkimi fillon dhe çdo fin i cili në emërtimin e ti i përmban tri shkronja të rënditura në mënyrën si i keni dhënë. Juve do t'ju shfaqet në rezultatet e kërkimit. Pra presim edhe pak. Si që thash, në mas të madhe varet edhe nga cilësia e rjetit. Rjeti i preferuar në minimalitet do të duhet të ishte 5 megabit për sekund. Sepse kjo do t'ju mund të saj që në mënyrë më të mirë dhe më të shpejt dhe pa pengesa ti shiqani materialet. Mirë, janë për shambull dhe kemi filmin Jan Hur, viti 1959, por e di se e ka një cilësi kogja të mirë. Ja, dhe ta provojnë këtë. Ok, dhe shumë këtë të vitit. E qënë nga përse. E shkëfën shumë shpejt hapën materiale. Edhe këtë qenë ka. Opa. Atene. Mirë, kështu, në përgjësi, e shifëni se. Paska burime për këtë. Mirë po. Mirë po kene mundësi shumë të mdoja që mund të shudzoni me këtë aplikacion për të shiquar video materialet të ndryshme. E shifëmi e gjitha është papagis dhe në mënyrë tërësisht legale, sepse këto add-onsa janë të sponsorizuara nga shtëpit publikuse dhe këto të gjitha janë materiale që nuk shkarkohen, mirë po ofrohen që të shiqohen në sistemin që quhet në anglisht streaming.
Edhe kjo qenë ka aze, nejse. E mira është se për të gjitha moshat ka zgjidhje, qoftë për të rritur, qoftë për fëmijë, qoftë për të ri. Apo për shembull kemi edhe YouTube, ose për shembull Vimeo. Video arkiv në gjajshëm se YouTube ku shqyëtuset të ndryshëm e uploadojnë pra ingarkojnë video materialet të ndryshme pra publikojnë në njërë bejtyre kjo është në cilësin HD e shqyëtme edhe të erë shpejt hapën në video materialet. Themi vrapa. Këtu është një add-on nga Britania e Madhe, është tepër e shqyëzushëm. UK Turk. Turk së mërtet të i quat. Këtu e keni mundësin edhe të shqyqimit të filma, dokumentarve, dhe materialit të ndryshëm. Mirë, kjo ishte kaq në mënyrë të përgjithshme sa i përket aplikacionit Kodi. Unë ju kisha preferuar që ta instaloni se në të vërtet keni shumë mundësi që të shqyqoni filma dhe videomaterialit të ndryshme. Unë ndërkohë sigurisht që do të përgatis edhe videot të tjera në të cilat do të bëjmë prezentimin edhe të operacionet të tjera mbi bazën e të cilat ju mund të shifni se si mund të pasurani menyn e këti aplikacioni. Pra deri në video në arshme, miru pafshim dhe miru dëgjofshim.